Zoti Veliaj, përshëndetje. Përshëndetje. Besoj juve jeni njohur me akuzën që prokuroria e përgjithshme ka ngritur në drejtim të personit tuaj për një ndërtim pa leje. Po, po, jam fitur në prokurori për këtë. Alo? Po, ju digjoj, jemi në transmitim të drejt për drejt. Jam rrugës makinë do të ka në ishtë përpudje, por më dhjën... Po, ju digjoj, në momentin që ne... Jam fitur në këtë akuzë të pa drejt, të pa bazuar në prova dokumenta. Unë gjatë tyre 23 vjetëve, në ndërtimin, temelimin e institucioneve me dobishmëri publike, kam gjetur forësën dhe lirim për të dhënë kontributit tim në zhvillimin e vendit. Po. Akuzat që më bëjnë janë fare të padrejta, akuzuar një sipërmarrës të ndershëm për 23 vjet, i kanë dhënë vetëm buxhetit shtetit, nuk e di se sa milion euro. Janë të akuzat të paqëna, të ngritura politikisht, ose me inate personale që unë nuk e di se nga vinë, por që nuk kanë asnjë bazë ligjore. S'kan asnjë dokument të vetëm për të organizuar, për të ngritur një akuzë të tillë, dhe ajo që është më e rëndësishmja, unë gjatë tyre 23 vjetë dhe nuk kam cënuar një centimetër të pronës publike, po asnjë centimetër të pronës private të askujt. Kam respektuar çdo lloj kontrate gojore dhe të notarizuar. Kështu kam qenë njeriu i respektimit kontratave dhe marrëdhënieve njerëzore. Pra juve, juve keni një leje ndërtimi për objektin të cilin prokuroria ju ka akuzuar? Po, unë ka vepruar të gjitha hapësira ligjore. Ka qenë një amnisti e bërë nga qeveria Berisha para një viti për ndërtimet për legalizimet. Është amnistia e qeverisë Rama, e cila lejon legalizimin e atyre që ndërtojnë tokën e tyre dhe nuk janë vepra penale. E këto dy amnisti kanë kapur këtë investim të fierit. Dhe nuk jam fare i penalizuar dhe akuzuar pas një loj akuze. Në asnjë vend, as për Universitetin e Beratit, as të fierit, as të Durrësit. Pra ju, dhe do të vazhdoj, të ndërtoj, sa të kemë mundësi shkollat mira, godina prestigjioze për Shqipërinë dhe për vendin. Askush nuk mund ndalon dot që unë të ndaloj investimet në përzhvillimin e vendit. Jam njëri publik, kanë darguar nga interesi personal dhe janë përveshur interesi publik. Dhe do të gjejë gjitha forcat, mundësit dhe lirit për të dhënë kontributin tim në zhvillimin e vendit. Zotri, pra ju vethoni që jeni në proces legalizimit të ndërtesës për cilën bëhet fjalë? Jo, është amnistia e Ramës që i amnistuar çdo vepër penale që ndërtohet, çdo ndërtesë ndërtohet, në pronë e tij nuk është më vepër penale dhe janë në proces legalizimi për ndërtesën. Jam brenda hapësirave ligjore, nuk kam shkelur as ligj, as pronë as kujt. Juve pak më herët thatë që kjo është një akuzë ose politike ose personale, apo mendoni se mos nështë ta kjo është një lapsus, një gabim që ka bërë prokuroria? Jo, nuk e di, është nxitur, nuk e di se nga është nxitur, po prokuroria meret me sipërmarrësit e ndershëm, edhe nuk meret me dosjet e krimit, e korrupsionit që i flenë aty me vitesh në prokurori. Kjo është. Ju kuptoj. Meret godet sipërmarrësit e ndershëm. Njerëzit që investojnë, njerëzit që kanë punësuar njerëz, me mira njerëz, njerëzit që sjojnë të ardhur e vendit, kjo është ajo. Që goditen sipërmarrësit e ndershëm. Zoti Veliaj, megjithatë juve do t'jeni në dispozicion të prokurorisë me të gjitha dokumentat, me të gjithë dosjen që dispononi për ta zbardhur? Po. Kam shkuar në dispozicion prokurorisë, do shkojmë në dispozicion prokurorisë, po nuk ka nevojë të më thrasë prokuroria, se nëse kam bërë kriminale, shkoj vetë aty në burg. Nëse kam bërë vepër penale. I keni juve të gjitha dokumentat? Ja, mund t'ia vini në dispozicion prokurorisë. Kam gjitha dokumentat, nuk më mungon. Unë ju falenderoj, zoti Veliaj, për gjithë detajet dhe zbardhjen edhe reagimin tuaj në lidhje të drejtë për drejtë telefonike me Ora News. Faleminderit edhe juve.